Koderi, ju po thonit, është Po, pak e vështirë të gjesh momente edhe kujtime, të thuash kujtimet e bukura ndoshta në një ditë të tillë të trisht, po doni të ndalësh diku, ndoshta në këto takimet tuaja familjare me ku ka qenë edhe Gerti. Pse ishte Gerti kaq i ne veçantë? kemi pas, Jo, sidomos ndjes, kur ta ishim faj. Jo, doja të përfshija vetëm pak Kodelin me që ishte në këto momentet e kujtimeve familjare dhe po ndante disa prej tyre përpara. Si mendon? Domethënë, çfarë kishte ai të veçantë dhe nëse kujton një moment për shkakun që do doni ta ndalet këtu. Ndoshta edhe ashtu siç e nisët pak më përpara nga Shiko, Das. Po. e di cila është e bukura e Shqipërisë. E bukura e Shqipërisë është se sa e vogël është, aq e lidhur është mes vedit, do thoshin veriorët. Pra, ne në një mënyrë ose në një tjetër, jemi të gjithë, jo vetëm fëmijë të një toke, e flasim një gjuhë nane, por jemi krush, kushrinj, shoklase, të njëjtur. Edhe kjo, aq sa e bën, aq sa na ndan politika, aq na bashkon kjo traditë, e cila nuk mund të shbëhet sepse daton nga herët dhe vjen nga shumë larg. Pse e them këtë? E them këtë sepse jo domosdoshmërisht familja ku me të cilin Gerti u lidh ishte një familje që rrinte djathtas në politikë. E para dashuria prelevon mbi opinionet e politikës, apo këndvështrime të ndryshme, qasje të ndryshme të çështjeve që lidhen me politikën në mënyrë të drejtë për drejtë ose të tërthort. Edhe kjo e bën të bukur familjen shqiptare dhe kjo e bën të bukur, sigurisht e bën të më të bukur akoma dhe familjen e tij. Tjetra gjë, ne jemi mësuar të jemi në shumicën e rasteve, jo në gjithë rastet, por sigurisht në shumicën e rasteve, sepse themi që vinte nga një familje tiranëse e rëndësishme, po të kemi backgroundet të ndryshme familjet. Po. Dikush është geg, dikush është tosk, të ndryshme në fe, të ndryshme në prejardhje, të ndryshme në dialekte, pra kjo e bën të bukur gjën. Edhe sa më shumë reziston kjo gjë, aq më e bukur bën të jetë deri në fund të historisë. Edhe Gerti duhet të ishte historia e Gert Bogdanit dhe Edlirës, në fakt duhet të ishte një histori me një fund të tillë. Ata duhet ishin bërë që të plakeshin bashkë. Kanë bërë një dasëm të jashtëzakonshme, ka qenë një lidhje jashtëzakonshme. Edhe i çuditërisht lidhja ishte edhe fizike nuk ishte në përputhje, le të themi Gerti ishte një gjigant, Edlira është një Një e vajzë vogël në timide më e staturë. vogël, po. Pra, një vitimit. Pra, e gjitha ishte në duke të parë në disproporcion, në fakt ishte perfekte. Dhe ashtu duhet të ishte në fakt deri në fund, por për fat keq nuk ndodhi kështu. E megjithatë, un jam një ose mundohem të jem një besimtar i mirë, se të jesh do gjëra shumë që të jesh, që ta të quash vetë një tillë, por besoj në botën kush larguar. Edhe besoj në shpirtin e tij që është do të jetë angjëlli mbrojtës i fëmijëve të tij, i nënës së fëmijëve të tij, edhe që mbase nuk do të kishte dashur kurrë të shikonte prindrit sot në ditën e tyre më të keqe të jetës. Nuk mund të ketë ditë më të keqe tjetër se sa kjo sot për të. Në mënyrë absolute. Çfarë të kam Për mësuar prindrit sot, është një gjë e Gerti? pakapërcyeshme. Çfarë të kam mësuar sot, Gerti, Mimi? Shikojmë, unë jam një grua me një eksperiencë jetësore 60 vjeçare. Edhe në jetën time personale kam pasur hidhërime të forta në familje, të shumë të forta. Trondice traumatike që kanë lënë shenjë në jetën time. Por besoj që vetëm besimi ta lehtëson ditën. Mendimi që ai shkon në një botë më të mirë, mendimi që ai është diku atje, që shpirti i tij është, që ai është, pavarësisht se ikën fizikisht. Vepra e tij, fjalët e tij, ideali i tij për të pasur një Shqipëri më të mirë. Shpresa që ai la tek brezi i tij apo tek brezat që u frymzuan prej tij, qoftë edhe në jetën e tij shumë të shkurtër. Se rëndësishme është që jetën mund ta kesh të gjatë, të mund mos kesh le të themi inspiruar, frymzuar as kërkënd. Dhe mund ta kesh shumë të shkurtër, ta kesh shumë intensive, kesh që një person publik si Gerti, dhe ta kesh bërë këtë në mënyra të ndryshme. Me drejt. Kështu që
ndofta sot është një ditë shumë e rëndë, por nesër pas nesër ditët që do të vinë, duhet të mësohemi që gjën më të trisht në botë që është vdekja, të mund ta rikthejmë në një mision, të mund ta rikthejmë në një leksion, të mund ta rikthejmë në një dritë jeshile në tunelin e gjithë secilit prej nesh. Edhe të besojmë shumë që vepra e tij nuk do të humbet. Se problemi është jo ai që ka humbur sot. Problemi është që kujtimi i tij nuk duhet humbur, vepra e tij nuk duhet humbur. Mësimet që nxjerrin njerëzit, se sot është shumë e thjeshtë të thuhet që ka frymzuar të rinj dhe të reja brenda Partisë Demokratike. Por mbase do të vi një ditë që do të themi që po pse nuk qen në pozicionin që meritonte të ishte Gerd Bogdan. Po këtë nuk dua ta prek fare, jo, sepse nuk mund të jetë. Por ama është një mesazh, është një mesazh i bukur. Është një mesazh i bukur për të thënë që ndoshta njeriu duhet të marrë atë që meriton sa është i gjallë dhe mes nesh, sa jeton dhe jo më pas ndahet ndoshta nga kjo jetë.